Kueni Shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Jusufi, ky është Gafi. Kush je ti? Gafi. Kush jam unë? Jusufi. Kueni Shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV. Unë jam Gafi, ky është Jusufi, se të kena me vajdu pjesën e... Epizodin, misionin... E 40. E 40. Kusho të dhe thirë me telefon për pisket që ka qënë? O të në i zombëve? Ej, tash po diju në shka me po, duhet me ble, di shka ma shumë. Duhet me ble, apet di shka duhet me ble. Bira ta ble, jona, bajta. Nalu tash, prit, une ta ble, ku di shti me ble, prit, duhet me shku, duhet me shku atje. Dhe veni taksistave, mu vot taksist, për me krym misione, hala. Qeshe ku e lashu në maherët, tash që... Po unë normal që thash, ku mi u tregu qysh mi krya dhe misionet tjera se nuk po dini. Qe ku e keni këtë venin këtu taksistave. Tu taksi. Qe? Po, unë i shdrybi prej që tu, që apet telefoni, halo. Tommy, Tommy, why you coming back here, fi? We tell you we don't want to see around here no more. Më thash, e fem në këtia, po? Jo, jo. Qe shok, po hi këtu, edhe 40.000 dolar. Prek Jusuf edhe e blevëm, qe. Kaufman, Cap. Që e bërë një taksistave. Që e ku e kena ble vërë një taksistave këtu. Edhe këj, edhe Tomi bërë taksi. Po, edhe Tomi bërë taksi, ta shkëtu duhet një kry misionit e taksi. What are you, mob? Da jam më në këtu përve. Anyhow, I guess you better get on with the things are gonna change around here, crap. Maybe threaten one of the drivers. Maybe threaten. Go steady on Ted over there. Well, yeah, things are gonna change around here, lady. Oh, crap, Sonny. Shumë pari dhe bë. Leave this to me. I've been doing this for years. Që është për i lenë bukë, jo. Oke, që ta shpihegi. Këto, po filloj me misionin që u kry. Taksi firm, firma taksit u ka ble 40.000 dolar. Edhe na ta shtu kena me kry misionin. Që edhe këtu mi me registru. Na shkojmë ta shte misioni i parë të firma e parë të taksi. Ta shë në to me bo taksi. E ku i ka të qëtë taksi? O, i kemi 59 sekonda. Po thot, pick up the VIP on Starfish Island. Po thot, shko mere një farë VIP-e. Te që ajo ma hala Island, dhe që përtirë, Starfish Island. Peshku i artë i Islandës, që ashtu me përfim. Që ashtu t'i vjetë. Hajde edhe 37 sekonda, shumë pak sekonda në ka dhonë, be? Në ka dhonë me shumë për shpa. Edhe 30... Ndo shta ofrë, që e ofrë po kemi. 28 sekonda, 27, që e marë më rivëm? Që e ku kena... Pits... Në gjë më më? Sonë dhe horë. Me shift e boni këto, kur mërin një aty të pika e pembe, e prek një vetëm shift. Edhe boso. Oh! Oh, në ka vjedhë mishterien. Oh, pis, be! Oh, pis! Tek dhe ka... Oh, duhet mi aprish kjerin atë njëna për marrë këtë e na. A, la perde. A, pis. Ti u bone me ma vjedhë mu mishterien, ha? Ja, pëshe nga ka vjedhë mishterien, që ka bo. A, i kipo? Ku... Ta është duhet mi a marrë nga këtë VIP, mishterien nga ka vjedhë. A, pis, ha. Ta është nga duhet vëtëm mi aprish këto, për me shdrypa i. Prej atyt me orët e na në taksi. Po, nuk ka prish taksi. Ta është duhet mi një prish gati krejt për me orët e na. Ndokët se me pluma nuk bën mi gjujt se na e hupi misionin, po unë s'këtu me hupi misionin. Ma mirë, po i ndeshje me këto. Se sa është duhet. Ja, kjoj, paqe pat. Paq? Paq. Qaqe pat. Qaqe, unë e paq. Qaq, kjoj paq. A, që e dull, a, o, kam e shkel, i sholo se shkel. Që mërë më bashkëpet? Që e të, bravo. Tek dhe VIP to dhe airport. Me shqu VIP-en të aeroport. Që e pitë shpona njek. Po kjo më sunëm zë, se unë jom shofer i port. E jom i port. Po. Jom t'i vo. Hoj t'i vo t'zine. Edhe ti, hoj t'i vo t'zine. Ani, unë i hot për zhitme, nuk jo t'zine. Se? Që e përgjysh përna njek, hallo, na e kena VIP-en këtu në taksi, edhe shkojmë qështu.
Ai o bonnie. Un avion misterie. Ce de ai o bonnie mea avion misterie. Cu șo stai? Ce șoc edhe tu cu Kenam ri. Edhe șoc tu cu misiuni 40. Misiuni ni i 40. 40. I Kenam fitu a $1000. Sa pak? Ok, șoc, vazhdoim me misiunile 41, po shkojm po kthehem a pete firma e taksive. Shkoati te K. Po te K ja de Kaufman. Ajo është firma e qësaj e taksive Kaufman. A tu Kaufman? Kaufman. Bravo. Op, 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 upratovam, ajde ktheu. Bravo. My 40. My 40. Kaufman. Nions. Momo, oh, jo vespo duune me funu, po du me shku me kry misione. Kena me bo një dit edhe një epizod shumë të mira, kena me bo vetën të rytë për qefi bashkë me Jusufi. Shok, falimderi shumë që po komentoni shumë mirë, bravo Shuki, bravo Gafi, bravo Shuki. Bravo Jusufi. Vazhdoni komentoni në që ose sun një përgjigjemi në për komente, ose që po thoni shumë mirë, bravo. Faleminderit, unë e pju thëm që tu si po kemi shumë komente po na vin. Shumë mirë, bravo, faleminderit shumë edhe njerë. Kështu që vazhdoni na ju dojna shumë. Kena me vazhdu me video sa ma shumë mujna qaq ma mirë. Për ju edhe për ne. Kështu që që ku erdhëm edhe për Jusufin. Që ku kena ardhë. Ajde hypim prap këtë taksin e ri. Kaufman Caps. Kaufman Caps. Keks. Keks. Kek. Okay, okay. Destroy throw. Kena mi prish 3 kerat, 3 veturat e taksit firmës tjetër. Veturat me taksi që janë firma tjetër, jo që si firme, po firma Rivera, zi që shke ajo firma. Se le dzova mirë. Shpo bon drifte, pa, so normal. Kurpe? Shkeri, e. Hajde, pra, op, që shto vazhdojmë. Ky po na ik neve nuk e di qysh do tëm. A ta shkom pluma une sa dush, ta shme njere prishi. Grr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 r
mă, ce cu cal, njoni na shkoj, as nuk përqyri hiq, që, njo i ki, tash edhe dy i kemi me një her aty. A, njoni, a ne, njoni, ne. Po ku po don me na i ka i, se di une ku po don me na i, qyre që shi doli une. He he, ku po i ki, sho shoki, ku? Ku po dush me i? Qa qëto? Oh! Oh! E kena hup misionin, ne. Kuku, shka kena bo. E kena hup misionin, e kena hup. Da ja me të boj altia. Jo, më si bon altia, se ne e bet altia. A ti që mi boj? Po. Hajtë provo boni. U kusha, o që të? Që kjo? U, të, të. Shok, Jusufi ka bo, e, shka përna gjynë me këta neve? Jusufi ka bo shifrat, kodet ka bo. Qyshke ajo, hajtë kalzoj dhe shok, be, kalzoj kështu. L, U, T, T, E, R, T, O, O, L, S. Ku i kim su? Ti da mi kam su. A, bravo. Ta shmo s'ki nevoj me më firme. Jusufi, shok, po din mi bo kodet. Armat. Qit sa të po din mi bo? E tenki di me bo me. E dhe tenki, qysh bo të pan tenki? Te di e ku maru krej. A, qysh po dhush, e di atër e po dhush se di? E ku maru krej. Une e këqyri ma asish në lita. A, në letër, edhe ti dish me shkuj. Jusufi hala parë në klasë nuk o shok, është parashkollor. Tash edhe pak kam i, kiki sholas në, aaaah, pet kera me u të, aaaah. A, pështum. Qetash, aaa, ku po shkojsh? Unë e bishkata! Ku po shkojsh ti, ku po dush me na i, ku?